Qytetarët Republikës Kosovës, të stërbindemi deri në qiell, që nuk lejojmë pazare me integritetin dhe sovranitetin e Republikës Kosovës. Le ta dinë krejt perëndimi, se për një metër tokë të Republikës Kosovës, krejt kombi shqiptar do të hyjë në luftë pa vullnetin tonë, sepse është luftë e imponuar nga regjimi barbar i Çovicëve e i Millosheviqëve i Vuçiqëve. Populli i Kosovës dëshiron lirinë, shtetësinë, pavarësinë, me dinjitet, me krenari, ku respekton çdo qytetar në shtetin e vet, ata të cilët respektojnë normat, kushtetutet dhe ligjshmërinë e vendit tonë. Prandaj, kanë marrë fund pazaret me territoret e Republikës Kosovës. Ata të cilët i bojnë këto pazare, do t'i ndëshkojë historia dhe drejtësia e shtetit tonë. Rrnoftë Republika e Kosovës!